Por shëndet të të dashur, mi dhe mi kesha, mirë të erdhët për sëri në kanalin tim. Sot kam një video shumë të veçantë dhe shumë të dobishme për të gjithë ata që duan të bëjnë provimin A1 të njohjes së gjuhës italiane, në qoftë se janë në Itali. Atëherë, unë sot këtu kam një shembull, e kam gjetur nga interneti, pra theksoj edhe një herë, është shembull që është bërë vitet e kaluara, pra është bërë si provim, por është bërë vitet e kaluara. Dhe do shikojmë këtu nëse dim ta bëjmë apo jo. Atëherë, çfarë përfshin të bësh provimin A1? Fillojmë A1-shën një herë, sepse e njëjta gjë është dhe të tjerë, vetëm se ngrihet vështirësia. Kemi katër prova për të kaluar një provim A1 të mbrojtjes së gjuhës italiane. Do bëjmë një herë, kemi një provimin e të folurit, se si flasim, për 1 minutë duhet të flasim, për temën që na kanë dhënë ato. Kemi dëgjimin, pra kuptojmë kur na flasin të tjerët. Kemi të bëjmë një hartim, si shkruaj, edhe gramatika që është një nga kryesoret. Këtu do të shikojmë tani disa nga këto lloj provash. Atëherë, si që shikon, është, ky provimi është bërë nga Fondo Europeo per l'integrazione di cittadini di paesi terzi. Pra, si që shikon, është për integrimin, për futje në shoqëri të qytetarëve të botës së tretë. Atëherë, këtu themi data ku do bëni provimin, sede, qendra ku zhvilloni provimin dhe studente emrin tuaj. Prova parë që do hasni është prova di ascolto, prova dëgjimit. Pra, thotë tu ascolta i testi e indica dove si trovano le persone. Pra, do i dëgjoni, do bëni është një dialog që da dëgjoni. Traccia 1, pra dëgjimi numër 1. Mund të jenë dy veta duke folur dhe ju do zgjidhni ku gjenden. Në qoftë se gjenden në tabakeri, in tabakeria, do zgjidhni që gjenden këtu. Pra, ju ftoj këtu që të jeni shumë të vëmendshëm te dëgjimi, sepse mund të ngatroheni. Të jeni të vëmendshëm dhe mbasi e keni zgjedhur sa ku ndodhen, do ta qarkoni. Pra mund të ndodhë në tabakeri, në farmaci, al mercato, dhe ju duhet të zgjidhni se ku gjenden. Pikërisht edhe te e dyta kjo gjë është. Do të zgjidhni se ku ndodhen njerëzit. In edicola, al mercato, a scuola. Pra ka katër mënyra të tilla, pra ka katër prova. Dhe kjo e pesta. Pas në fund fare këtu do japësh firmën tënde, do vendosësh firmën tënde. Pas atjetër kalojmë tek prova e të folurit me gojë. Pra trace, produzione orale. Do flasim me gojë. Lo studente potrà scegliere tra tre opzioni. Pra studenti mund të zgjelli këto tre mundësi që janë këtu. Monologo di circa 1 minuto, pra do flisni ju vetë rreth 1 minutë, ose 1 minuto e mezzo, ose 1 minutë e gjysmë. Duhen dhënë këto mundësi, ju do zgjidhni. Edhe njerë, unë po them si shëmbu, jo? Pra në qoftë se ju doni, mund të bëni këtë provë që po të regoj unë këtu, dhe të shikoni, a e kaloni dot apo jo, nivelin A1, ose provimin A1, që këshu, të përgatitet dhe të shkoni, në qoftë se ndjeni vetëm të sigurt. Pra, kjo provimi këtu e ka pasur, autoprezentazione di sé, të prezentosh vete, fiziko, karatere e attività della giornata, pra si è fizikisht, si është karakteri jot, e si e kalon ditën, aktivitetet që bënd të gjatë ditës. Di, prezentazione di un amico, dëja është të prezentosh një mikun tënd, pra të flasësh për dikë tjetër, dhe deskripcione di un luogo, dhe të përshkruash një vend. Mund të zgjedhësh një nga të treja, mund të do të flasësh për 1 minutë, 1 minutë e gjysmë. Dhe kjo quhet prova që do bëjmë orale. Tjetër, kemi edhe një tjetër, trace interazione orale, pra një mënyrë tjetër mund të jetë. E njëta gjë, pra mund të zgjedhë nga tre opsionet, ose mund të jetë all'ufficio anagrafe, te zyra te gjenda civile. Il docente farà domande su dati anagrafici dello studente. Pra, ai professori do të bëjë pyetje mbi gjendën civile të studentit. Iscrizione alla scuola italiana, ose si do procedosh ti, si do bësh ti për të regjistruar te një shkollë gjuhës italiane. Acquisto vestito, ose të blesh diçka.
pra to janë dialogje, do t'i bërë bashkë me profesorin. Pra një e ke monolog, kjo do flasë vetëm vetë ti, dhe ky dialog kjo do flasë me dikë tjetër, nga ato që të bën pyetjet. Tjetër, këtu kemi prova di compressione lettura, pra shkoam tek prova e tretë, pam dëgjimin dhe të folurin, tani do shikojmë leximin, a kuptojmë ku lexojmë. Leggi la seguente email e rispondi alle domande con vero o falso. Pra lexo emailin e më poshtëm, pra këtu, dhe do i përgjigjemi pyetjeve, është e vërtet apo është falso? Oggetto, saluti dall'America, përshëndetje nga Amerika. Dhe kemi, ciao Laura, scusa se non ho ancora scritto, come stai? Sono qui da un mese, sono qui da un mese e voglio raccontarti cosa faccio in settimana. Di solito mi alzo alle 7:30 e arrivo in ufficio alle 8:30 o 8:30. Per fortuna l'ufficio è vicino a casa e posso andare a piedi. A pranzo mangio verso le 13:30. Di solito in un bar qui vicino. Poi torno al lavoro fino alle 18. Dopo il lavoro di solito torno a casa e guardo la TV o navigo in internet, ma a volte vado a bere una birra con i colleghi. Qualche volta nel fine settimana vado anche al cinema. Non ho molto tempo libero perché lavoro tutto il giorno, ma sono contento perché la città è bella e i colleghi sono simpatici. Tu come stai? Quando vieni a trovarmi? Ti abbraccio e scrivi presto, Federico. Pra, qui c'è lo zimi, mi chiedo di aiutare le donne per stare in un vet, mi da buoni. Ed è tu, Jan, pyetjet, pra ato mund t'i bën ju tani. La mattina di solito Federico si alza alle 8:30, vero o falso? Federico va al lavoro a piedi, vero o falso? A pranzo Federico torna a casa, vero o falso? La sera di solito Federico beve una birra con i colleghi, è vero o falso? Nel fine settimana Federico qualche volta va al cinema, è vero o falso questa informazione? Pra, tu juftoj të kjo pasajji, të jenë të vëmonë që kure le zonit, sepse do jenë përgjigje më poshtë. Në që ose se mundur, mund të aledoni 2-3 herë dërsa të bindeni. Kjo është këshilla ime. Pra, do shkruani ku datën, qëndrën ku jeni dhe emrin tuaj. Tani do kalëm të prova me shkrim. Qa ka prova me shkrim? I themi prova di produzione orale, scritta më falë, scritta, pra me shkrim. Tu tani dovevi shikoj se si shkruani, më falni. Atere, racconta la tua giornata tipo, scrivi un testo di circa 30 parole. Dopo shkrua ditën tënde, si e kalon ti ditën. Duhet të shkruash një tekst me rreth 30 fjalë. Pra, kjo ishte një shembull. Edhe këtu firma dello studente. Dhe se, dhe pra më tharoni të bëni këtë. A ishe prova parë, se mund të zgjidhni, mund të bëni të parë ose të dytë. No? Kjo pëlqemi ju më shumë. Prova e dytë ka të bëj. Rispondi a questi tre SMS. SMS, mesazhe, pra. Përgjigju këtyre mesazheve. I pari. Primo mesaggio. Mi dispiace, ma oggi non posso venire al cinema con te perché sono ammalato. Possiamo vederci la prossima settimana? Quando? Dove? Per carte messaggi ci sono. Mi viene che ci posso non molto vino che ne mamma e tu se siamo sta mur. Molto scemi, avant theater? Cur ve cu. Se ti do il bush per gigian, di che per gigian tu. I messaggi. Fatto si come se si, se mi dai per gigian, si scruano. Varet nga juve, mu ju mund të zgjidhni të parën që është më e lehtë, vetëm të shkruani ose të keni përgjigje, kush të duket më ku jeni, ku ndiheni ju më të sigurt. E dyta, mesazhi i dytë. Ciao, voglio venire anch'io al corso di italiano. Mi dici dove è il corso?
In quale giorno è l'orario? Grazie. Atë kemi duat të vidhon të kursi italishtet. Më fua ku është kursi? Në qëfar orë është dhe orarin? Faleminderit. Pra do e informosh një shok, që do t'i thua shkëshu. Për shumë, në gjëndet këtu në këtë vënd, është kjo orar, orari së katë me kaqë, këtë gjëra duhet të thoni. Pra të këtheni përgjigje po në italisht. Në që fjë doni të bëni këtë provim që po bëjën tani këtu, dhe të shikoni a keni bërë i saktë ose jo, mund të lini komentet tuaja tek poshtë tek YouTube, që ti korrigjoj, i keni bërë mirë ose jo. Në rregull? E treta është, ciao, domani è il mio compleanno, sei invitato a casa mia alle 15, vieni, porti qualche amico, ti aspetto. Ciao. Pra nesër ditë lindja ime, je i ftuar në shtëpinë time në orën 3. Do vish? Do sjellsh ndonjë mik? Të pres. Do jepni përgjigjen tuaj. Kjo ishte një nga llojet e provimeve, sepse ka provime të shumta, në qoftë se shkon futeni në internet, ka shumë lloje të tjera. Po unë zgjolla këtë. Në qoftë se ju i keni ndjekur të gjitha videot e mia që nga fillimi, shumë e lehtë si provim. Edhe të gjitha provat, pra vetëm në qoftë se keni parë videot e mia, do ta merrni direkt. Nuk ka mundësi që mos ta merrni, po keni parë nga fillimi deri në fund videot e mia. Në qoftë se nuk i ke parë dhe do ta bësh, të sugjeroj, fillo video që nga fillimi numër 1 e me radhë dhe të siguroj 100% do ta marrësh. Pastaj, në qoftë se nuk do që të shikosh videot nga fillimin, nuk e di mënyra juaj bezdisë, ose në një gjë tjetër, në qoftë se do atëre, mund të bëjmë një mësim online, mund të më shkruani kushdo që dëshiron mësim online, në Facebook, kurse italisht Doriana Zi, sepse varet nga studentët, disa studentë duan të punojnë në mënyrë individuale, autodidakte, disa të tjerë duan në rregullin e mësueses, nga fillimi dhe jo të ngatruara videot. Me gjithë edhe videot që kam bërë, i kam bërë me numra, që ti ndihni sa më mirë me rregull, me numër që mos ngatrohet. Kjo ishte videoja e sotme. Në qoftë se keni ndonjë pyetje, ndonjë paqartësi, më thoni. Dhe një herë dua të sqaroj. Nuk është ky provimi që do t'ju bije, se mos shkoni atje dhe thoni unë dhe do prisni të bije ky provimi. Ky është një shembull, ta sqarojmë një herë mirë. Pra është një shembull si mund të jetë një provimi nivelit A1 për mbrojtjen e gjuhës italiane. Dhe pra këtu unë njohëm se si mund të jetë provimi dhe çfarë grade, çfarë gramatike duhet, çfarë duhet të dini juve që të përgatiteni. Okej, mendoj se e qartësova edhe këtë pikë, që mos prisni t'ju bie ky. Atëherë shikojmë herën tjetër, nëse ju pëlqen video, t'jepni një like, mos harroni të nënshkrueni, sepse mund ndihmoni shumë. Edhe gjithashtu dhe nëse kemi ndonjë gjë që duhet ta rregullojmë, ju lutem më lëni te komentet. Faleminderit dhe më ridëgjofshëm.